Prokuroria e Tiranës ka nisur hetimet për vdekjen e fëmijës 3 vjeçar pas trajtimit të marrë në një klinik dentare në kryeqytet. Organi akuzës bëri të ditur se po kryen të gjitha veprimet procedurale për veprën penale neglizhenca në trajtimin mjekësor, me qëllim evidentimin e të gjitha rrethanave dhe shkaqeve të vdekjes së fëmijës. Ndërkohë në denoncimin e tij në polici, baba i fëmijës Bledar Spehiu ka thënë se mjeku Roland Xhaxho i ka bërë anestezi totale 3 vjeçarit për të kryer ndërhyrjen për rregullimin e dhëmbëve. Pasi ka përfunduar ndërhyrjen, mjeku dentisti ka kërkuar që djalin ta marrë nga klinika dhe ta çojë në banesë, duke i rekomanduar edhe mjekimin që duhet të merrte. Në banesë fëmia ka filluar të ndihet keq dhe duke parë gjendjen e tij që po përkeqësohej, prindrit e kanë çuar në spitalin pediatrik. Por me gjithë përpjekjet e mjekëve që ta shpëtonin për 2 ditë rresht, fëmia ka ndëruar jetë në spital. Prindrit thonë se djali ka rënë në gjendje kome pas anestezisë, ndërkohë që mjeku Roland Xhaxho në një deklaratë të bërë një ditë më parë, pretendon se fëmia kreu në klinik procedura dentare nën anestezi të përgjithshme. Ai ka thënë se për këtë gjë i ka sqaruar edhe prindrit, të cilët kanë firmosur edhe konsensusin. Kjo mënyrë e trajtimit sipas tij u zgjodh si pasojë një defekti në zemër që kishte djali i mitur. Megjithatë, tashmë priten rezultatet e ekspertizës mjeko-ligjore të autopsisë për të vërtetuar shkakun e ndarjes nga jeta të fëmijës 3 vjeçar, ndërkohë që prokuroria ka sekuestruar gjithashtu kartelat klinike në QST, si dhe ato në klinikën private ku është bërë ndërhyrja, për të zbardhur plotësisht ngjarjen e rëndë.